Nisën e 3. Ku Allah subhanahu wa taala thot: "Wa idha baddalna ayatan makana ayatin Allahu a'lamu bima yunazzilu qalu inna ma anta muftar." Kur ne thotë e zaventësojmë një ajet me një ajet tjetër dhe Allah din më së miri se çfarë zbret prej shpalljes tina, ata thonë që te je vetëm një trillues që po shpif të ngënjeshtra për Allahun. Bel aktharuhum la ya'lamun. Allah thot nuk është ashtu, mirë po shumica e tyre nuk e dinë. Pa thamë derisa ne kalum që kjo ajet pohon që në Kur'an ekziston abrogimi. Pra Allahu subhanahu taala i ka abrogu disa tekste të Kur'anit dhe i ka zaventësuar me disa tjera, apo disa vendime që kanë qenë të përmendura në tekstet e mëhershme, i ka abrogu ato vendime me disa tjera. Pastaj Allah thot: "Kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq." Thuaju atyre këtë Kur'an e ka zbrit shpirti i shejt. Pra thamë që për shkëllim është Xhibrili alayhis salam, ose i shpirti i pastër, ka se Kudus i bën i pastër, domethënë që nuk ka tmeta, pi Zotit ti, pi Zotit tënd, domethënë i drejtohet pejgamberit thotë. E ka zbrit prej Zotit tënd. Po këtë Kur'an, edhe këto është ajo pjesa e ajetit me cilën argumentohet për këtë temë. Edhe këtu mbetëm, do thot, në këto ajete, betëm në shpjegimin e këtyre ajeteve të ky vend. Allah thot thuajo, atë ka zbrit për Kur'anin, shpirti i shenjtë, apo shpirti i pastër nga Xhibrili alayhis salam pe Zotit ton bil haqqi, me të vërtetën. Çka ka kuptim kjo bil haqq, me hak apo me të vërtetën? Kjo ose është cilësi edhe përshkrim i të zbriturit, vërtet e atij që zbret, apo është përshkrim i asaj që është zbritur. Pra ose është përshkrim i vetë Kur'anit, edhe kuptimi i kësaj na i bie që do thot zbritja e Kur'anit, ose Allah subhanahu taala ka zbrit Kur'anin me të vërtetën. Pra zbritja e Kur'anit është e vërtetë, nuk është gënjeshtër. Pra zbritja e Kur'anit është shpallje prej Allahut subhanahu taala, edhe kjo është e vërtetë, është hak, nuk është gënjeshtër. Apo do thot është cilësi edhe përshkrim e asaj me cilën ka ardhur Kur'ani, pra i zbriturës. Pra ajo me cilën ka ardhur Kur'ani është e vërtetë. Në këtë ajet do thot dyat, ose kjo është cilësi e këtyre dy kuptime apo këtyre dy domethënie. Kjo ajet i përfshin këto dy kuptime apo interpretime. Pra Kur'ani është hak, është i vërtetë që ka ardhur prej Allahut subhanahu taala. Po gjithashtu Kur'ani ka zbrit me të vërtetën. Pra ka sjell të vërtetën tek njerëzit. Çu thotë Allahu subhanahu taala në surën Isra, në ajetin 25 thotë: "Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal." Me të vërtetën e kemi zbrit këtë Kur'an. Po ky Kur'an është i vërtetë. Po ka zbrit me drejtësi, me vërtetësi. Edhe me të vërtetën ka zbritur. Po të vërtetën e ka sjellë është fjala. Kur'ani ka zbrit vërtetën, e cila e dallon do thotë të vërtetën prej të pavërtetës. Pra Kur'ani është hak, ajo me cilën ka ardhur Kur'ani është hak, është e vërtetë. Cila është arsyeja pse Allah subhanahu taala ka zbrit Kur'anin me të vërtetën? Allah e vazhdon ajetin thotë: "Yuthabbita alladhina amanu", që të forcoj ata që kanë besuar. Pra ata që kanë besuar se këtë Kur'an edhe ajetet e tij kanë zbrit prej Allahut subhanahu taala si të vërtetë. Pra edhe ajetet abroguese edhe ajetet e abroguara, këtë janë prej Allahut subhanahu taala. Allah subhanahu taala këtu po tregon një prej fryteve apo rezultateve më shtore që i ka sjell zbritja e Kur'anit, ose që Kur'ani ka me të vërtetën. Pra që ajo është i forcu besimtarët, i forcu ata që kanë besu, mi a forcu imanin e tyre, mi a mësu atyne që me qëndru fort në fenë Allahut subhanahu taala, me qëndru në të vërtetën. Pra të thbit i bën që ata me qëndru fort në fenë Allahut subhanahu taala, pra mi a ushtu bindjen, mi a ushtu imanin. E sidomos kur besimtarët ndalen e lexojnë këtë Kur'an edhe përsjaten, pra meditojnë rreth tij, e kuptojnë që vërtet në ato abrogime që ka ndodhur në Kur'an ka urtësi të shumta, të cilat i din Allahu subhanahu taala disa prej tyre, pa Allahu subhanahu taala ja mundson mi kuptu dhe mi ditë edhe besimtarët. Për këtë arsye kur i kuptojnë këto dobi, këto urtësi
në cilat dalin prej Kuranit edhe prej abrogimeve të ajeteve të Kuranit, aty ne i shtohet edhe më shumë imani, i shtohet edhe më shumë bindja. Po ashtu Allahu vazhdon thotë përveç që i forcon besimtarët, thotë wahudan wa bushra lil muslimin. Edhe është udhërrëfys edhe përgëzues për muslimanët. Po udhërrëfys ja u tregon rrugën e drejtë, i udhëzon në rrugën e drejtë. Po është fanar i cili ja ndriçon rrugën. Edhe është, do thotë, si harish, është përgëzim për ata që e pranojnë Kur'anin. Pra fjala hudan që u përdor këto, për qëllim është sqarimi, që Kur'ani ose Allah subhanahu wa taala ka bën njerëzve përmes Kur'anit, për dritën me cilën ja ka ndryshuar rrugën. Prandaj fjala huda, udhëzim, në gjuhën arabe ose në vërtet në Kur'an, vjen në ajete ndryshme ose është për qëllim, thot imani i cili vendoset në zemra. Po udhëzimi vjen në kuptimin e imanit i cili vendoset, do thot thellë në zemër. E këtë iman nuk ka mundësi me kriju askush tjetër përveç Allahu subhanahu wa taala në zemrat e njerëzve. Prandaj Allahu subhanahu wa taala thot innaka la tahdi man ahbabta. I drejtohet për pejgamberin sa. Thot ti nuk ke mundësi me udhëzu atë që e dën ti. E fjala është për agjën e tij. Për Abu Talibin kur ka vdekur si mushrik, e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas dëshirë shumë të madhe që ai me pranu islamin. Ka se e dim pra që Abu Talibi ka ndihmuar shumë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka përkrah shumë në thirrjen e tij. Mirë po megjithatë, momentet e fundit të jetës, pra momentet e vdekjes, nuk e ka pranu islamin, se ka thonë shahadetin, edhe ka thonë jam në fenë të parëve të mi. Allah thot, ti nuk i mundësi më udhëzuat që e dënë. Mirë po nga njerë fjala udhëzim është për qëllim pra sqarimit vërtetës. Ja bën njerëzve të qartë vërtetën, mi drejtu dhe mi udhëzu ata nga e vërteta. E kjo do thotë vlen për çdo kom për njerëzve, edhe për pejgamberin sa dhe për tjerë që i thrasin dhe i ftojnë të tjerë në rrugën e Allahut. Prandaj Allahu i drejtohet pejgamberit sa edhe i thot wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Vërtet i udhëzon njerëz në rrugën e drejtë. Por qëllimi i udhëzon jo që pejgamberi sa ka mundësinë që me vendosi imanin në zemrat e njerëzve ose udhëzimin. Mirë po ja sqaron të vërtetën, ja tregon rrugën. I udhëzon edhe jo orienton në rrugën e drejtë. E pastaj Allah subhanahu wa taala është ai i cili e krijon pra udhëzimin edhe besimin në zemrat e atyre që don me udhëzu. Edhe këtu Allah subhanahu wa taala po e veçon udhëzimin vetëm për besimtar, për muslimanët. Po thotë është udhëzim për muslimanët. Pse? Nga se muslimanët janë ata të cilët përfitojnë prej këtij Kur'anit. Nga se vetë Kur'ani është udhëzim. Po vetë Kurani është ai i cili e ka sqaruar të vërtetën, pra ka zbrit me të vërtetën, ka ardhur me të vërtetën. E ka sqaruar, ka treguar njerëzve rrugën e drejtë. Mirë po këtë udhëzim nuk ka mundësi me arrit veç atyre që janë devotshëm, pra ata që e kanë frikë Allahun subhanahu wa taala. Për këtë arsye në fillim të Kuranit, pra më njëherë në surën e 2, Allah subhanahu wa taala tregon thotë hudan lil muttaqin. Kurani është udhëzim për të devotshmit, ata që kanë takallak, ata që kanë frikë Allahut subhanahu wa taala. Këta do thotë përfitojnë prej Kuranit. Këta janë që nxjerrin mësime, këta janë që nxjerrin udhëzime prej librit të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu po thotë është bushra, është përgëzim për muslimanët. El bushra në gjuhën arabe është për qëllim ai lajmi i gëzueshëm që i vije dikujt. Po që ato momentet e para, kur të vije lajmi i gëzueshëm, po që e gëzon, tjetërin që kjo quhet bushra. Nga një herë quhet bishara, varet që është përdorën këto dy fjale kanë të njëjtin kuptim. Prandaj fjalë bushra në gjuhën arabe ose është për qëllim ai lajmi i gëzueshëm që na sjell dikush, ose është për qëllim gëzimi dhe lumturia që përjeton personit cili të vije ky lajm. Varet pra që shpërtoret. Prandaj Allah subhanahu wa taala në tjetër thotë lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Besimtarëve ju takon që përgëzimi, që kjo bushra në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër. Pra për qëllim është ju takon gëzimi, lumturia, pra që Allah subhanahu wa taala ju jep atyre lajme të gëzueshme dhe ata do thotë ju gëzon aty në lajmeve.
këtë botë edhe në botën tjetër, po këtë botë edhe në botën tjetër, këtë botë ose Allah subhanahu wa taala ju ndihmon, do thotë ju jep sukses, ja mundson me triumfu. Po ashtu do të momentet e vdekjes i përgëzon. Edhe gjithashtu Allah subhanahu wa taala jep lajme të mira me cilat i gëzon, do thotë në ahiret në botën tjetër. Do thotë kjo pra bushra në këtë ajet është komentuar me këto dy kuptime. E disa dietar ka thonë është quajtur pra ky lajm i gëzueshëm që ky përgëzimi bushra nga se ndikon në lkurën e fytyrës, po në gjuhën arabe lkurës i thonë bashara. Ja, ky lajm lajmi i gëzueshëm është quajtur bushra ose lajmi në përgjithësi që ta sjell tjetër është quajtur bushra nga se ndikon te lkura e fytyrës. E nëse është do thot lajmi i gëzueshëm ose që të gëzon ty, atë ndikon edhe e shton atë shkëlqimin apo ndriçimin e fytyrës. Po këtë e dim se cili prej nesh, po ku diku i vjen i lajmi i gëzueshëm, është fytyra e tij na shkëlqen. Ose është do thot e kundërta, është lajm pikëllues, i cili ndikon gjithashtu në lkurën e fytyrës, mirë po e bën që njeriu do thot më ngrys, njeriu do thot me arsu fytyra e tij. Mirë po kur përmendesh në mënyrë të pakufizuar, atë për qëllim është vetëm për lajmin i cili është i gëzueshëm, si sjell lumturi dhe gëzim. A nëse kufizohet me njërin apo tjetrin kuptim, atëherë do thot kuptimi i tij ose domethënia e tij është në varësi të asaj që për kufizohet. Sidoqoftë Allahu subhanahu wa taala këto po thot se ky Kur'an, cilën e ka zbrit Xhibrili prej Allahu subhanahu wa taala, është lajm i gëzueshëm. Për kanë është lajm i gëzueshëm? Pra është për ata që punojnë me këtë Kur'an. Për ata që i dorëzohen këtij Kur'ani. Atëherë ky Kur'an bëhet udhërofys për ta, edhe i tregon do thotë rrugën, cilën nëse këta e ndjekin, atëherë do të jenë prej atyre që kanë arritur lumturinë. Ata do të jenë pejgamberët e lumturisë. Po Kurani ta tregon ti rrugën, ta drejton në rrugën ku te arrin lumturinë. Edhe në këtë botë, në botën tjetër. Pra Allahu subhanahu wa taala në surën Lejl thot fa amma man a'ta wattaqa, sa i përkat atyre që japin edhe kanë frikë Allahut subhanahu wa taala, wa saddaqa bil husna, edhe besojnë më të bukur. Po imanin, fjala la ilaha illa Allah, besojnë ahiretin, fa sanuyassiruhu lil yusra. Thot Allahu këtë person do t'ia lejojmë rrugën drejt asaj që është më e lehta. Pra rrugën është për qëllim në drejt xhenetit. Për këtë arsye besimtari do të gëzohet shumë nëse e sheh te vetja e tij që ai do thotë është në rrugë të hajrit, që ai është i udhëzuar. Do të më gëzoj shumë këtë fakti, që ai është do thotë i fortë dhe po qëndron fort në rrugën e vërtetë, që ai është kthy ka kjo rrugë dhe nuk po i ndahet. Besimtari do të kjo mi sjell gëzim dhe lumturinë në zemrën e tij. Ka se kjo është një lloj përgëzimi, një lloj lajmi gëzueshëm për to prej Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye është vërtetuar se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një ditë, duke u fol sahabëve të tij, që shkon në hadithin që transmeton Buhariu dhe Muslimi, ka thënë ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu min al-jannati wa maq'aduhu min an-nar. Çdo njeri prej tyre, për jush, Allahu subhanahu wa taala e ka shkruar, pra e ka caktuar vendin e tij në xhenet edhe vendin e tij në zjarr. Qalu afala nad'u al-amala wa nattakilu. Atër sahabët kanë thonë, atër pelojna punën, s'po punojna hiç punë të mira, apo i mbështetëm kësaj që ka shkruar për neve. Mirë po pejgamberi sa ka thonë la. Jo, do mos e prani kështu. I'malu, përkundërzi punoni. Veproni dhe punoni sa më shumë. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Qase çdo njeri për jush i lehtësohet rruga për në vendin në cilën është krijuar. I lehtësohet ajo rrugë. Pastaj ka lexuar këtu ajete. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Qoftë Allah sa i përket atij që ka dhënë edhe ka është friksuar për Allahut, është ka frikë dënimin e Allahut edhe beson për më të mirën, më të bukurën. Ne do t'ja lejojmë atij rrugën pra tek më e lehta. Po do t'ja lejojmë që me ndjek rrugën e vërtetë. Wa amma man bakhila wastaghna, desa sa i përket atij i cili ka qenë koprac, pra nuk ka dhënë, edhe ka konsideruar veten vetë mjaftueshëm.
pra që nuk është navitar për Allah. Wa kadhaba bil husna, dhe ka përgënjeshtu ato më të mirën, pra besimin, imanin dhe fjalën la ilaha illallah, fasanuyassiruhu lil usra, ti do t'ja lehtësojmë rrugën për të ajo që është e vështira, pra për nxjarrjen. Andaj nëse ti e sheh që Allahu subhanahu wa taala, pra të e sheh të vetja ose që Allah subhanahu wa taala të ka begatuar ty me udhëzim, të ka inspiruar, të ka dhënë sukses me bë punë të mira, pa me dosht hajrin, me dosht punë të mira, me dosht njerëz e hajrit, pa besimtarët, atër merre këto si përgëzim, si harish lajm të gëzueshëm prej Allahut subhanahu wa taala. Ka se kjo është një argument, një provë, një dëshmi që ti je prej ehlul yusra, pra për atyre që Allah po ta lehtëson rrugën për ta që është më e lehta. Për atyre që Allah subhanahu wa taala pra ja ka shkruar për ta lumturinë, ja ka shkruar për ta dhe ka caktuar për ta lumturinë. Pastaj Allah subhanahu wa taala pas dyshimit të parë që përmend cilën e sjellën ta mushrikët e Mekës që kemi shpjeguar në dersën e kaluar, e që e përmendëm sot në fillim dersit, që ka thonë kur ti po i sjell ajetën në vend disa ajeteve tjera, të thjesht duke shpif ose duke trillu gënjeshtra për Allahun, e sjell në dyshim tjetër. E thot wa laqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Thot Allahu ne e dim shumë mirë se ata thonë që atë pra pejgamberin sa është duke mësuar një njeri. Është duke mësuar një njeri. Pa njeriu në arabisht quhet bashar. Pse quhet bashar? Bashar është shumë si i fjalës bashara që pranon më herët, shumë si i lkurës. Ta njeriu është shuar këtë mënyrë nga se për dallim prej krijesave tjera, lkura e tij dallohet, kurse krijesat tjera ose i kanë bulume me çime ose do thot me gjëra tjera. Atë njerëz është e dalluar. Prandaj arabët e kanë quajtur njeriu bashar. Sidoqoftë Allah subhanahu wa taala këtu po thotë ne e dim. Nuk po thotë ne e kemi ditur. Për të kaluar, mirë po flet për tashmë. Ne e dim, në gjuhën arabe kjo tregon se tregon për vazhdimsi. Po tregon se kjo fjalë ty ose kjo shpifje tyre vazhdimisht ata e kanë përtri. Pra vazhdimisht e kanë sjell këtë dyshim tek tjerët, pra mi pengu prej Kuranit, edhe prej pejgamberit sa që mos më pranu të vërtetën, ju kanë thënë se këto është duke mësuar një njeri. Pra kështu kuptohet në gjuhën arabe. Prandaj Allahu subhanahu wa taala këtu po e sjell në foljen në kohën e tashme, jo në kohën e kaluar. Ka se sikur thoshte këtu ne e kemi ditur, atëherë dikush mundet me kuptu që ata kanë thonë një herë këtë dyshim edhe më do thotë nuk e kanë përsërit. Mirë po vërteta është që ata vazhdimisht e kanë sjell këtë dyshim, madje ky dyshim ekziston edhe sot e kësaj dite. Do thotë njerëz që nuk e besojnë Kur'anin thonë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto lajme ose këto tregime që janë Kurani ka marrë prej librat më hershëm ose i ka marrë prej disa njerëzve që ja kanë mësuar. Ja kanë mësuar këto tregime. E shkaku pse ka zbrit kjo ajet është se mushrikët e Mekës pra kanë thënë që Kurani në cilin po na sjell Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk është prej Zotit, mirë po është prej një personi i cili ka jetuar në Mekë. Dhe ai person nuk ka qenë arab. Mirë po ka qenë personi i cili ka ditë shkrim dhe lexim edhe ka lexuar në librat e mëhershme. Ka lexuar në Tevrat, ka lexuar në Injil, i ka ditë ngjarjet që Allah subhanahu wa taala ka përmendur aty edhe në transmetime tjera që janë jashtë Tevratit dhe Injilit. Prandaj ka thonë ky njeri këto gjëra është duke ia mësuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai është duke ia treguar këto tregime këto ngjarje. E ky po na thotë se kjo është prej Allahut subhanahu wa taala. Ka se ata kanë ditë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë analfabet, pra nuk ka ditë shkrim dhe lexim. Po e kanë ditë që është e pamundur për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam të sjellë diçka të tillë pa i treguar dikush, nga sa ai nuk ka ditë lexim, pra s'ka ditë ku nuk ka lexuar libra më herët. Kështu ka pretenduar pra ata që Kurani është libër, është fjalë e njeriu. Mirë po gjëdëshme në këtë mes është se ata kanë pretenduar një gjë të tillë, mirë po kur Allah subhanahu taala ka sfiduar i ka thonë sillni diçka ngjashme me këto. Tonë e kanë pa veten të pafuqishëm, që janë tonë të pa aft me sjell edhe një surë ngjashme me këtë Kur'an, me surat e Kur'anit. Prandaj Allah subhanahu taala më njëherë pasoj azhëson këtë trillim e këtë shpifje tyre dhe thot lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun. Gjuha e tij
për cilin këta po dhojnë shenjë, për cilin këta po aludojnë, që jam mëson pejgamberi sa son Kurani është gjuhë ajemie, do thonë jo arabe. Po yulhidun po përmend Allah subhanahu wa taala këtë shprehje për qëllim është gjuha atij që këta e kanë për qëllim. Mirë po këto kanë edhe do thonë na dalën një kuptim tjetër se ilhad është me anu nga e vërteta. Po më largu nga e vërteta. Allah sigurisht këto po na jep shenjë që kjo fjalë se kjo shpifje që po e bën këta është larg të vërtetës. Është larg hakut. Ton janë largu nga e sakta. Po gjuha e tij është, do thonë ai që flet këtë gjuhë ose për cilën e kanë për qëllim është ajemi. Ajemi në gjuhën arabe kur vjen kështu me hamza ajemiyun e ka kuptimin atij që nuk e flet pastër gjuhën arabe. Nuk e flet rrjedhshëm, edhe nëse është arab. Nëse kur vjen pa hamza ajemiyun është për qëllim ai i cili do thotë është jo arab. Edhe nëse e flet gjuhën arabe. Po kjo është kuptimi e fjalës ajemi. E fjala lisan, këto që përdor në këtë ajet, është pra për qëllim gjuha. Pra gjuha që cilën ai e flet. Nuk është gjuhë e pastër arabe, apo do thotë ai nuk ka qenë fare arab, po ka qenë i huj. Pra në Kur'an fjala lisan vjen shumë kuptime. Një prej tyre është gjuha, që e flet njeriu. Për shembull Allah thotë wa ma arsalna mir rasulin illa bi lisani qawmi. Çdo të dërguar që kemi nis më herët, që kemi dërgu me gjuhën e popullit të tij. Pra ai ka fol popullit të tij në gjuhën e vet. Mirë, po nganjëherë fjala lisan në Kur'an ka për qëllimin e lavdatës ose përmendjes për të mirë. Për shembull Allahu subhanahu wa taala kur flet për Ibrahimin, e tregon se një prej lutjeve që i ka bëu Ibrahimi alayhis salam ka qenë waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Dhe bëje për mua ose bëje që të tjerët gjeneratët e ardhshme që vijnë pas meje më lavdru mu. Po me fol fjalë të mira, me përmend për të mirë Ibrahimin alayhis salam, pra përmend lisan sidq. Pa gjuhë të sinqertë është fjala me fol fjalë të mira për Ibrahimin. Nganjëherë fjala lisan është për qëllim gjuha si organ. Gjuha si organ, për shembull Allah i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Mos e lëviz do thot gjuhën tonë që më ngutë dhe më mësu do thot më shpejt Kur'anin kur vjen pri ose një sure ose një ajet caktuar kur ta sjell Xhibrili alayhis salam. Sidoqoftë Allah subhanahu wa taala po tregon se gjuha e këtij personi që këta po pretendojnë se pejgamberi sa ka dëgjuar prej tij në këto lajme është gjuhë jo arabe ose nuk është gjuhë e pastër arabe. Nuk është gjuhë e pastër arabe. Kurse Kurani thot Allah subhanahu wa taala wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Kurse ky Kur'an është në gjuhën e pastër, në gjuhën e qartë arabe. Po mubin do thotë që është i qartë në veten e tij, nuk ka kurrë paqërsie. Edhe do thotë që ofsharon tjerëve, do thotë vërtetën. Pra Kurani është gjuhë e pastër, ka ardhur në gjuhën e pastër, në nivelin më të lartë të gjuhës arabe, në atë elokuencën më të pastër të gjuhës arabe. Nuk ka pas asnjë poezi ose asnjë libër që është shkruar në gjuhën arabe nuk ka qenë në gjuhë më të lartë se sa gjuha e Kuranit. Prandaj Allah sikur po i thotë o shego tek si ka mos i ky njeri i cili është i huaj me sjell diçka të tillë. Pra i cili nuk flet fare arabisht ose flet arabishtën do thotë jo të pastër. Nuk e flet gjuhën e pastër arabe. Kurse në anën tjetër jo po pretendoni se jeni do thotë njerëz ose të zotët e gjuhës arabe, ashtu kanë qenë do thotë mushrik ose korejsht. Ka pas një uri të lartë a gjuhës arabe, do thonë poezia ka qenë do thotë nivelin më të lartë. Nuk ka njoft do thotë poezia të fuqinë e saj më shumë se sa në kohën kur ka zbritur Kurani. Po ju po pretendoni se jeni njerëz do thonë arabë se definin gjuhën e pastër, do të mat pastërtinë dhe elokuencën më të lartë. E megjithatë po e thoni këtë fjalë, po e dini që nuk ka mundësi një njeri i tillë, i cili nuk e din gjuhën arabe ose e din jo, do thotë e din jo të pastër, po pretendoni që sjell diçka të tillë. Sidoqoftë, ka qyrsa më lart pjesa që argumentohet ose pjesët që argumentohen për këtyre ajeteve për temën që e ka sjellë autori, pra që Kurani është i zbritur prej Allahu subhanahu wa taala, është pjesa ku Allah thotë wallahu a'lamu bima yunzil. Allah din më së miri se çfarë zbret. Çfarë zbret
çfarë zbret pi Kur'anit, po çfarë flet Allah dhe zbret te pejgamberi sa. Po ashtu pjesa tjetër ku thot kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika. Thuaj këtë Kur'an e ka zbrit shpirti i pastër, pa Xhibrili pi Zotit tënd. Edhe që është ta më lartë, hadha lisanun arabiyyun mubin. Kjo është një gjuhë e pastër. Këto po tregojnë se Kur'ani është fjala e Allahut që ka zbrit prej tij. Po as nuk është fjalë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, as nuk është fjalë e Xhibrilit, as nuk është fjalë e dikujt prej njerëzve, as nuk është fjalë e dikujt prej melekëve. Prandaj kjo ajet ju kundërpërgjigjet atyre të cilët pretendojnë se Kurani është i krijuar. Po ashtu, do thonë këtë ajet pohohet lartësimi i Allahut subhanallahu. Po që Allah është lart, qase Allah po tregon se ai ka zbrit Kur'anin, edhe zbritja është prej lart poshtë. Autori Allahu mëshiroft nuk e ka sjellë edhe ajetin që vjen pas kësaj, ose pas këtyre ajeteve. Nga se në këto ajete nuk ka argument apo dëshmi për temën, mirë po ne po e lexojmë ajetin, dhe se është ajet që na sjell dobi të shumta, edhe po, do thotë përmendim ajet ose dobin që përfitohet prej këtij ajeti. Allah vazhdon thot innal ladhina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihimullahu wa lahum adhabun alim. Thot vërtet ata të cilët nuk besojnë në shpalljet, në ajetet e Allahut, thot Allahu kur nuk do t'i udhëzojë ata. Ata do të kenë dënim të dhimbshëm. Pastaj vazhdon ajeti tjetër thot inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah. Thot vërtet ata cilët vetëm ata cilët nuk besojnë në ajetet në shpalljet e Allahut shpifin rana dhe gënjeshtra. A ulaika humul kadhibun, dhe këta janë, mirë po thot ata janë gënjeshtarë të vërtet. Pa kuptimi i këtij ajeti është se ata cilët nuk besojnë në ajetet në shpalljet e Allahut subhanahu taala, Allah nuk i udhëzon. Pra ata nuk përfitojnë prej Kuranit. Ata nuk përfitojnë prej ajeteve të Kuranit. Prandaj udhëzimi është ata janë të penguar prej udhëzimit. E kanë një pengesë që nuk mund ta tejkalojnë me shkudrit të udhëzimit. E kjo është një e vërtetë në realitet që na sjell neve një dobi shumë të madhe. Do thotë që besimtari do të ketë kujdes të mos i mohoj ajetet apo shpalljet e Allahut subhanahu, nga se ai i cili i mohon ajetet e Allahut subhanahu taala, Allah nuk e udhëzon. Do kuptimi kundër të kësaj është se ai i cili beson ajetet e Allahut subhanahu taala, Allah udhëzon. I po mi besu ajetet ashtu që ka zbrit Allahu subhanahu taala. Jo me interpretime devijume ose me interpretime të gabume. Prandaj një shembull për këto është që ne e gjejmë në mesin e njerëzve që i atribuojnë Islamit ose thonë jemi musliman, mirë po nuk i besojnë ajetet e Allahut. Ose edhe Allah nuk e udhëzon. Qysh Allah nuk e udhëzon? Do thonë nuk e drejton, edhe nuk ja shënon atij të vërtetën në formën e duhur. Pra nuk ja shënon ajetet në formën e saktë. Për shembull ata që thonë qysh ka mundësi Allahu subhanahu taala me zbrit në qiellin e dunjas, edhe do thotë ai është një kosisht lart atje mbi arsh. Po çfarë i themi këtij? Themi beso Allahu të komë të udhëzoj. Nëse beson këto qysh ka fjalët e pejgamberit sa thonë atë Allah komë të udhëzoj. Pra nëse beson që kjo zbritje është e vërtetë, është reale, atëherë kemi kuptuar që kjo nuk është diçka e pamundur. Ka se këtu jemi duke fol për Allahun subhanahu taala. Allahu subhanahu taala nuk i përngjason asgjë, nuk i shembullon asgjë. Prandaj mos u mundo me mendjen tënde të kufizuar, me mendjen tënde të mangët, me kuptu mënyrën apo të vërtetën rreth kësaj. Ka se kjo është e pakashme, do mendja jote nuk e rrokta. Mirë po nëse e beson që kjo është e vërtetë, është diçka reale për cilën na ka lajmëruar pejgamberi sa atëra Allahu ka më të udhëzuar zemrën. Edhe kemi kuptuar që kjo nuk është diçka e pakafshme ose e pamundur. Po ashtu ata që thonë që kemi shpjeguar në dersën e kaluam, kur e kanë sjell ajetin surën Kaf, ajeti 77 kur Allah thot jidarun yuridu an yanqadda. Pra që Musa a.s. dhe Hidri kanë kaluar për një muri, edhe kanë po pra atë muri cili ka dasht morzu. Që ka thonë, qysh ka mësi muri me dasht, qysh ka mësi muri me dëshiru, pa me pas dëshirë. Pa ne i themi, beso
Nëse besojnë që vërtet është ashtu siç ka thënë Allahu në Kur'an, që muri ka dëshirë, edhe don më rrëzu, atëherë Allah subhanahu taala ka më të udhëzuar zemrën tonë dhe ka më të sqaruar, pra kemi kuptuar që nuk është kjo një gjë e pakashme ose e parrokshme për mendjen. Po kemi pranuar këtë si të vërtetë. Prandaj kjo do të jetë një parim bazë për neve. Kur ti lexojmë ajetet e Allahut subhanahu taala, ti besojmë. Nëse besojmë, Allah subhanahu taala ka më udhëzuar zemrën. Dërsa ata cilët nuk e besojnë ose sjellin kanë kësi me dyshje në zemrat e tyre, rreth ajete rreth shpalljes së Allahut subhanahu taala, atëherë Allah nuk i udhëzon ata. Edhe mbeten të verbër ndaj kuptimeve edhe udhëzimeve të Kuranit. Nuk kanë mundësi pra më udhëzu. Allah na ruaj. Prandaj ne lutem Allah subhanahu taala në fund që neve dhe ata të udhëzojnë në rrugën e drejtë. Ajo që përfitojmë prej kësaj teme që ka sjellë autori edhe këtyre ajeteve është se kur ne e dimë që Allah subhanahu taala është ai i cili ka folur me këtë Kur'an. Pra Allah Zoti i botës, krijuesi i këtij universi, është ai i cili ka folur, pra janë fjalë që kanë dalë prej Allahut subhanahu taala. Atëherë kjo padyshim ka më na shtyni edhe ka më na detyruar që me madhru edhe me respektu këtë Kur'an. Po mos më nënçmu ato, me respektu. Me madhru Kur'anin nga se është fjala e Allahut subhanahu taala, është cilësia e tij. Kur Allah ka folur me këtë Kur'an. E përderisa Allah ka folur edhe pra besojnë këto bindshëm, atëherë patjetër kjo do të na detyrojë që përveç respektit dhe madhrimit që ne do thotë të zbatojmë urnat e këtij Kur'anit, ose urnat që Allah subhanahu taala ka zbritur këtë Kur'an. Do t'i braktisim, do t'i lajmë ndalesat, gjërat që Allah subhanahu taala na i ka ndaluar, edhe na i ka bërë haram. Po ashtu do t'i besojmë bindshëm lajmet edhe tregimet që Allahu subhanahu taala i ka sjell në këtë Kur'an, do thonë lajme për veten e tij së pari. Pastaj për krijesat e tij. Ato që kanë, do thonë lajmet të kaluara që kanë ndodhur te popujt e mëshëm, po ato që do ndodhin të ardhmen, pra në ahiret. Pastaj autori, do thotë pas këtyre ajeteve i sjell ajete tjera ose temën e radhës, në të cilat flasin, pra ajete të cilat flasin se besimtarët do ta shohin Allahun subhanahu taala në ditën e Kiametit. Po besimtarët do ta shohin Allahun subhanahu taala kur të hyjnë në xhenet me sytë e tyre. E për këta inshallah flasim në dersën e ardhshëm. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma mirë se pas unë vazhdu në desë në kalon temën, se pas ka posë më zgotëshëm.